Voskopoja, qytetesa mesjetare që shfaqet vezëlluese përpara vizitorëve në kësinë pranverore, ka një histori themelimi dhe zhvillimi mjaft impresionuese. Nga kryeqendër tregtie dhe kulture për Ballkanin, ajo ka përjetuar katër shkatërrime që si fiksuan në impaktin ekonomik dhe kulturor në këtë zonë. Për këtë shkruar gjerësisht në kronikat e kohës, por dhe intelektualet vendës kanë dhënë kontribut për të sjellë në kujtesën e brezeve historinë lavdishme dhe dhimbshme të këtij qyteti interesant. Ndërkohë ka filluar të lulëzojë turizmi dhe janë ngritur shumë biznese që bëjnë pjesë e infrastrukturën pritëse të Voskopojës, të cilat sjellin dhe rritjen ekonomike të saj. Rrugët e dikurshme të brendshme të qytetit tashmë janë rishtruar me kaldrëme dhe arrin rreth 4 kilometra. Në një nga hotelerit e njohura Civile Falo, që afron shërbim të nivelit të 4 yjeve me kushte akomodimi dhe kuzhine, mëson se pronari i saj Anton Falo është pinjolli i familjes Falo, të përmendur shumë në historinë moderne të vendit tonë, për konfliktet me udhëheqjen komuniste të kohës dhe përsekutimin shumë vjeçar. Baba i tij ka qenë mësues dhe ka lënë një libër mbi tragjeditë e Voskopojës. Lidhur me këtë aspekt, biznesmeni Anton Falo thotë: "Baba im ka punuar 45 vjet mësues matematik fizik. Ka shkruar 6 libra me historikun e Voskopojës. Po i pari tragjedi e Voskopojës është guida historike mbi krijimin deri në djegjen e parë të Voskopojës. I ka dhënë me imtësirat më të mëdhaja historikun e Voskopojës për deri në djegjen e parë, pastaj ka bërë një libër për djegjen e tretë nga Sali Butka. Të gjitha me imtësirat më të mëdhaja, me akademin, me manastirin, me kishat, me deri në ujësillësat, edhe deri në urat i ka përshkruar me saksi." Antoni kujton dhe gjyshin e vetë Dimitër Falo, të ekzekutuar në fund të luftës së dytë botërore. Gjyqi im quhej Dimitër Falo dhe ishte një nga krerët e komunizmit. Në fillim, shok i ngushtë me Ali Kelmendin, me Zai Fundon, me pikpamje komuniste, po komuniste si në Suedi, të bëshe komunizm të mamë. Basi jetovi 20 vjetë në Rusi dhe njojti me renjë edhe me degë edhe me mpalë, se qishte komunizmi me ato kolkozet, sovkozet në Rusi, u këthuje nga Rusia me tjetër mendim, Shqipëria duhet të bëhet demokraci, jo komunizm, se ndryshe do të apsojmë si Rusia. Dhe nga që bente këte pikpamje në kundështim me Enverogjën, pasi ishte njojtër me Enverogjën, a i shok në filim, u pushkatua nga prapa krave. Jeta biznesmenit ka kaluar një kalvar përsekutimesh, të cilin Antoni se ka harruar. Unë kam qenë nxënës në gjimnazin Kosht Themistokli Gërmenji, në 4 vjetë kisha vetëm 2 nenë të gjisej, dhe nuk ma nëzorën bursën, ndonë se kisha baban partizan në brigatë në 4 sulmuse, korjeri në Bëgjë Vinçanit, gjithmonë ma shkruani në biografi, ka patur gjyshin me balin dhe nuk ma theshin asë njerë që ka patur baban partizan. Nuk ma nëzorën asë dime asë një fare. Mbasapjes e demokracisë në Shqipëri, a i gjeti rrugën e mërgimit për të mëkëmbër dhe ka punuar 20 vite me bashortën në një lokal, dhe dhe të ardhur të kursyra a ju rikëthuje në Voskopoj dhe ndërtoj vetë vilën më luksoze të qytetës turistike dhe historike. Mbasapjes e demokracisë shkova në migracion. Vlaj im shkovi në Itali, unë shkova në Greqi, se këtu nuk më ndorë, natë shkot të lartë asë gjesë kisha perspektivë. Punoj janë kooperativë, i kanë 20 vjetë në emigracion, në Greqi. Shqipëria që i kishte veni ma 25 vjetë mësus këti shteti, gjyshi një nga krerët e komunizmin në fillim, unë nxënës si shkëlqyer nuk më dha mundësi për të ecur për para. Në Greqi edhe emigrant me njerë më dha mundësia dhe ndenja 20 vjetë punova atje dhe vura një pasuri modeste që me ato leker dhe ndërtova këtë Vilën Falo. Në Greqi dola me njerë, i Zoti del në Greqi. Në Shqipëri, vetëm në Shqipëri nuk delë. Anton Falo shem me perspektiv të mirë të ardhmen e Voskopojës. A i thekson se jo po zhvillohet dhe ka histori dhe tradita, si dhe zotron mundësin për të shkuar drejt shkëlqimit të dikurshëm me të cilin vendosit krenohen. Po, Voskopoja nga vitin në vit po zhvillohet. Çdo qeveri që ka qenë, Voskopoja ka ecur. Se ka një histori, ka një tradit, ka një kultur, detyrimisht, Voskopoja duhet arri si që ka qenë, se Voskopoja ka qenë qytet dhe është qytet. Voskopoja ka patur akademite lartë, shtyp shkronje, bibliotekë, ka patur 24 kisha, manastir, ujësillësa, ura, ka qenë qytet dhe detyrimisht do të vejë se s'ben prapë qytet. Ndërkohë, bizneset vërej se ka mjaft përmirësime të mira, por dhe problemi që duhen ka përsyer.
Fale u bën vërejtje për ndërtesat e ngritura në hyrjet Voskopojës, të cilat sipas tij janë në kundërshtim me traditën e vendosë dhe janë ndërtuar mu në hyrjet e qytetit, duke i marrë frymën qendrës tradicionale. Të gjitha për këto rrugët me kaldrem shumë mirë, janë bërë gjëra të mira dhe tani janë bërë gjëra mira. Vetëm ajo ndërtesa atje në qendër, për mendimin tim, nuk duhet të bëhet atje. Absolutisht, pasi ze hyrjen e fshatit, duhet të bërë një vend tjetër dhe jo në atë formë. Duhet të ruante traditën e Voskopojës. Të ishte me gurë dhe jo atje ku është, të ishte një vend tjetër. Qendra e fshatit duhet të ishte qendër e hapur me një lulishtë të vogël, me një shkem guri, me një të simbolizonte historikun dhe fortësinë e Voskopojës. Po, këtë tani qeveria e ka bërë. Bashkia nuk merret vesh, nuk merret vesh se kush e ka bërë, faktikisht. Po nuk duhet të ishte për mendim. Jo, atje ku është bërë nuk duhet të ishte atje vendi, është gjetur vendi i gabuar për mendimin tim. Është sezoni kur Voskopoja vijon të mbushet me turistë, sidomos në fundjavë. Në ver fluksi turistëve bie deri në gusht, kohë kur i përtrihet, por problemet e bizneseve vijojnë të jenë shqetësuese nga taksat e rritura. Për shembull, u pishëm që rrjedh nga burimet e Voskopojës, paguajmë me 10 lekë më parë, ndërsa tani çmimi ka shkuar në 120 lekë. Antoni flet me shqetësim dhe për tendencën e rinisë voskopojare për të emigruar, megjithëse ka të gjitha kushtet për të fituar dhe për të afirmuar me përparësi që të jetë Voskopoja. Në Voskopoje turistët më shumë zakonisht vinë në fundjavë. Gjatë javës nuk ka asgjë. Edhe në fundjavë më shumë vinë në periudhën e dimrit. Nga nëntori deri në shkurt, në fund shkurtit. Pastaj kur fillon kjo periudha e pranverës deri nga fundi qershorit, ka më pak fluks turist edhe në fundjavë sepse hapet sezoni i plazhit, fillon e nxehta dhe njerëzit janë mërzitur nga dimri dhe vënë në ato vende që ka det kështu. Pastaj vin ka dhe një fluks tjetër turist këtu nga në gusht. Kur shtrëngon shumë vapa në këto vende të ngrohta, që bëhet vapë pa durueshme, atëherë vin në Voskopoje për klim, për të freskuar dhe për ajrin e pastër. Ju si biznes, si keni ndihmë apo pengesë nga shteti, taksative, e çmimet e ujit, energjisë elektrike, si ndjeni, është rritur? Na, ndihmë nuk na kanë dhenë, unë të gjitha i kam bërë me forca time, as kredi, as ndihmë nga shteti, këto taksas një dhe lokale dhe këto na i rritin. Duhet na shikojmë neve bizneset, ndonë si jemi bizneset vegjil familjarë, në fund fundit punësojmë ata të familjes, nuk kërkojmë punë nga shteti nëse punësojmë i vetë. Duam të na ndihmoj, të që të ecim për para, që bëhet. Si e shmi ujtë për shemë, që i është ngritur për të... Na është rritur shmimi ujtë. Sa ka gjithë se ka shkuar? Na është rritur 10 fish, me krasim me para 3-4 vjetës, shmimi ujtë, 10 fish. Duhet na ndihmoj pak. Nga merë e dujtë? Këtu nga mali, nga Voskopoja. Të gjitha këtu janë të Voskopojës. Qëfar kemë mendë bërë që një tjetër në pesë? Nuk, jo, nuk bëj një tjetër. Nuk bëj gjë tjetër se kjo punë të losë dhe do t'jesh gjithë ditën të merresh pas kësaja. Punë edhe është një punë e losshme. Do pasaj dhe brezi i ri që është tani në krahasim me neve, ne jemi tjetër brez. Kemi të tjera mendime, të tjera pikpamje. Për jetën, për të gjitha, këta e kanë mendjen të ikën. Sa fëmijë? Dy, vajza, për shembull, një vajzë, një djalë. Vajza 100% nuk do mëri këtu, do ikë. Edhe djali është i lëkundur të ri apo jo, unë me zonjën edhe po na kalon mosha. Një vizitë në Voskopoj këtë ditë pranvere, sigurisht që të mush me kënaqësi. Çdo kush që shkon një herë dhe shëtit në për rrugët e kaldrënda, ku ndjet rrahja e pulsit të një historie të lavdishme, si dhe ndjet magjia e artit të mjeshtrave të mëdhej të ikonografisë shqiptare, që shpërndahet bashkë me polenin pranveror në ajër, mbetet skllavi dëshirës për të rikthyer. Sepse e di që Voskopoja të pret skrahapur kurdo herë.